Hidhet shorti i kampionatit kombëtar të kategorisë së dytë në futboll. Shorti ka vendosur për ball që në javën e parë dy ekipet pretendente të kësaj kategorie. Bëhet fjalë për Pogradecin e Devollin, skuadra që kërkojnë kalimin direkt në kategorinë e parë. Nisur nga fakti se ndeshja do të luhet në shtëpinë e liçenorëve, skuadra e trajnerit Samuel Nikaj duket më e favorizuar. Por Devollin gjatë fazës pregatitore kanë bërë mirë gjithçka, ashtu siç kanë bërë mirë edhe në ndeshjen e parë të kupës me Sopotin. Të gjitha këto tregojnë se bilishtarët nuk shkojnë për shëtitje në këtë takim të parë të këtij sezoni. Në katër javët e para, Pogradecarët luajnë 3 herë në shtëpi, së pari me Devollin e më pas me Elbasanin. Në javën e tretë luajnë në transfert me Maliqin dhe në javën e katërt luajnë në fushën e tyre me Delvinën. Për drejtorin sportiv Nesti Binishi, këto katër javë janë një mundësi e mirë për 12 pikë. Nga ana tjetër, Devolli në javën e parë luan në transfert me Pogradecin, kthehet në shtëpi për të pritur Alp Petrol, në javën e tretë në transfert në Elbasan dhe në javën e katërt rikthehet në fushën e vet për të luajtur me Shkumbinin. Katër javë që për administratorin e klubit Ermir Lukra nuk janë fort të lehta, por skuadra ka lojtarët për të bërë gjithçka mirë. Maliqi në javën e parë luan në shtëpi me Tepelenën, në të dytën në transfert me Luftëtarin, në të tretën në fushën e vet me Pogradecin dhe në javën e katërt edhe një herë tjetër jashtë shtëpie me Elbasanin. Katër javë këto tepër të vështira për skuadrën që para një sezoni luante në kategori të parë.